Kam vlerësuar që do duhet punojmë më shumë se sa të flasim. Mendoj që situata paraqitet e qetë, por në kuadrin e një mosdije dhe mos pasi informacioni më saktë. Me këtë, jo për të bërë alarm, por në një farë mënyre për të sensibilizuar gjithë secilin prej nesh, për të qenë kujdesshëm, dhe nga ana tjetër të gjitha institucionet për të dhënë informacionet për qytetarët. Duke filluar, jo vetëm nga institucionet publike, për bashkitë në këtë rast, por mendoj edhe për qytetarët. Ajo që ne kemi vijuar të bëjmë, që nga data 9, është me njëherë puna për dezinfektimin e institucioneve që mbyllën, shkolla, qertë dhe kopshte, dhe institucionet e tjera të shërbimeve, sigur se gjendje civile, apo të shërbimeve me një ndales të cilat ne i kemi mbyllur me njëherë. Dhe nga në tjetër kemi vijuar gjithë ditë që të bëjmë disinfektimin e institucioneve qoshin ato të varësisë bashkisë Shkodër, por edhe institucionet të tjera vendore që nuk janë në varësi të bashkisë Shkodër. Kemi punuar me kontraktim për ekipet specializuara, por kemi punuar edhe me ndërmarrit tona, me shërbimin e ujësjellës kanalizime, për të bërë të mundur që të përdorin të gjitha mjetet, instrumentat që ne kemi pasur, fatmirësisht të magazinuara në angazhim gati për të vijuar pjesën që lidhet me disinfektimin. Jo vetëm të institucioneve, por tashmë çdo ditë bëjmë edhe në hapësirat publike, aty ku ecin qytetarët, në lulishte, në parqe, në pedonale, në institucione ku ka akses më të madh, sikur se janë policia, shtetit apo të tjera, në mënyrë që të bëjmë të mundur që çdo ditë të krijojmë një po themi pastërti të territorit, të ambientit, për sa kohë që mund të ketë një rrezik të përhapjes. Ajo që ne vijojmë të bëjmë këtë çdo ditë. Kuptohet që tani fillojmë të kemi problemet e para që lidhen me pasjen dhe prokurimin e dezinfektantëve në VMC. Që do thotë që në këtë moment që flasim, jemi në padieni të një prognoze të situatës në VM. Ajo që farë në shofim për ditë është një natë për para, presim një urdhër për të nesërmen në mëngjes. Gjë që është e pa falshme, kur bëhet fjalë për administrimin e një situatë emergjente, sepse emergjente është përsa kohë që kemi një javë që jemi në kuadrin në një karantine të detyrushme. Dhe fakti që nuk ka një prognoz, nuk ka një informacion për si do të vijoj, çfarë do të ndodh, do jemi dy javë, një javë, 10 ditë, si do të shkoj, do të duhet kemi një prognoz, qoftë edhe për aq sa kemi informacion dhe aq sa mund të menaxhoj informacion të specializuar Shqipëria. Është e pafalshme që gjithë secili qytetar para televizorit një natë përpara dhe nuk e di nesër do të jetë karantinë apo do të jetë karantinë. Nesër do dalim në punë apo do dalim në punë administrata publike. Nesër do duhet të mbyllemi të gjithë apo nuk do duhet të mbyllemi të gjithë. Dhe çdo ditë pritet dhe është një informacion i paqartë. Pra ideja është nëse ne presim, bazuar në të dhënat e testimit që janë bërë deri më tani, që kjo situatë të vazhdojë të paktën një javë apo të paktën dy javë. Këtë do duhet të jepet zyrtarisht. E para kjo për të administruar shërbimet, e dyta për të sensibilizuar qytetarët, e treta për të marrë të gjitha masat qoftë për dezinfektimin e merrall, sepse kjo do thotë që ne do duhet parashikojmë në kohë mjete financiare, prokurim të drejtpërdrejt, procedura jo burokratike të prokurimit për mjete, ushqime, ndihmë në familjet në nevojë, pra do duhet të angazhohet sepse fillon një cikël tjetër nevoje, që nuk është vetëm nevoja për karantinim, por është nevoja për mbështetje për familjet, sepse një ndër problemet më të para që kemi ne është familjet në nevojë dhe sot kemi filluar të shpëndajmë ndihmat e para ushqimore. Por duke përdor rezervën që bashkia Shkodër ka, që është për një situatë lokale emergjente, por jo kaq madhore të emergjencës. Prandaj shpallja e emergjencës shëndetësore është e pa diskutueshme dhe do duhet të ishte marrë një vendim nga qeveria për këtë, në mënyrë që disbursoheshin financat e domosdoshme për mbështetjen në ndihmë të familjeve, qoftë edhe me ushqime, barna, emerall, qoftë edhe me mjete, sepse ne shumë shpejt edhe kemi filluar ta kemi këtë, do të kemi presionin e njerëzve që kërkojnë ndihmë, sepse jo vetëm ata që kanë nevojë për ndihmë ekonomike, apo ata janë që janë në prag të varfërisë, që janë rreth 6000 familje minimalisht në Shkodër. Por po flasim edhe ata që punojnë në punë ditore, sepse ne kemi familje të tëra në Shkodër që punojnë atë ditë për të shpenzuar atë ditë apo të nesërmen për 2 ditë. Pra nuk ka një punë stabile, sepse në momentin që flasim, bashkia Shkodër ka filluar punën për mbështetjen alternative, duke përdorë rezervat e veta ushqimore.
Ne në fakt kemi një banku shqimore që e majmë gjithmonë në rast emergjente, por si në bashkia Shkodër mbas se bashkitë të tjera nuk e kanë. Sepse ne mund të, unë nuk mund të flas sepse nuk e di se sa do të jetë nevoja. Në momentin që shfaqet nevoja, ne duhet ta kemi gati dhe nuk pret ajo që ti të bësh procedurë prokurimi, nuk pret ajo që të kesh një vendim këshilli apo të bësh likuidim e thesarit që të kesh. Do duhet nuk kjo është në varësi të nevojës që ka popullata. Është pa mundur që kjo të bëhet nga bashkitë. Nuk bëhet kjo nga bashkitë. Nuk ka bashki, asnjë bashki në Shqipëri që të mbuloj me nevoja ushqimore të gjithë territorin. Kjo, sidomos për familjet e nevojë. Aq më tepër për një periudhë kaq të gjatë. Prandaj, nevoja është e domosdoshme që të shpallet një gjendje emergjence, më pas të disbursohen financat për tja dhën në mbështetje bashkive. Tjetra është që të lehtësohen procedurat e prokurimit. Ne nuk mund të bëjmë shpallje prokurimit, do duhet bëhet prokurimi drejt për drejt për ato familje që kanë nevojë emergjente për ndihmë. Ne automatikisht kemi të angazhuar grupet e punonjësve që punojnë për asistencën dhe do duhet edhe kjo që të mobilizohet. Nuk flas për bashkinë Shkodër, flas për të gjithë territorin. Dhe nga ana tjetër përsëri të bëhen masa shtesë për mbrojtjen. Ka filluar të mungojnë policisë së shtetit, policisë bashkiake, punojësve të shërbimit, kemi 10 ditë që punojmë, doreza dhe masat e mbrojtëse. Minimalisht për bler këto. Nuk ka në treg, do të duhet t'i gjej qeveria në mënyrë që t'i blej dhe t'i jap t'i jap gjithë atyre që punojnë në vijën e parë në territor. Ne nuk kemi marrë në këtë drejtim asnjë mas. Që dua të them që ne t'ju jap një shembull. E dini ju se sa në Shkodër, dhe ky është informacion i munguar për qytetarët e Shkodrës. Ne themi në Shkodër që nuk ka raste të infektuara. E dini ju sa testime janë bërë media në këtë rast. E di qytetari i Shkodrës sa testime janë bërë në territorin e Shkodrës me tampon për të bërë analizën për katse. Ky është informacion i munguar për qytetarët. Unë kam informacion. Informacioni jo, është që nuk ka asnjë rast pozitiv. Është shumë e rëndësishme. Në bazë të informacionit që unë kam, i bie në bazë të informacionit. Jo, vetëm një sekond, atëherë. Ti tregoj unë se sa janë bërë. Dhe më së ndaj në këtë verifikoni. Nëse kam dyshime, shkoj dhe bëj analize. Vjen përgjigja dhe del, po themi, negative. Atëherë, për të gjithë qytetarët e Shkodrës. Për shembull sot 40 qytetarët e Shkodrës. Patjetër duhet ta dinë. Sepse qytetarët e Shkodrës duhet ta dinë nëse bëhet testimi dhe kontrolli i të gjithë atyre që hyjnë e dalin në territor dhe hyjnë mesatarisht 1500 shteta çdo ditë në hanin e Hotit. Dhe vetëm më pak se gjysmës së tyre i matet temperatura, dhe jo të gjithëve, dhe vinë nga vendet që kanë vinë nga harta e kuqe. E para, tjetra duhet të dim se sa testohen që të themi që s'kemi. Në fakt, testohet më pak se një në ditë. Në të gjithë qarkun e Shkodrës. E kuptoni që po flas? Po flas që nuk testohet askush. Gati askush. Ti dyshoj që mund të kemi rast edhe në Shkodër? Unë dyshoj patjetër, sepse fakti që ne nuk kemi kur nuk analizohet askush, normal që s'del askush. Kjo është thjesht. Atëherë do duhet të jepet informacion nga shteti publik. Sa testime bëhen në ditë? Sa kontrole bëhen në ditë? Qoftë atyre që kanë hyrë në Itali, nga Italia javët e fundit për të parandaluar, po flasim për masa parandaluese. Në mënyrë që të verifikojmë, sepse nuk do duhet të presim kush, pse të gjithë që kanë probleme me fytin apo me temperaturën, edhe mua më është marrë zëri. Edhe unë duhet të shkoj, do me thënë, pavarësisht unë s'kam pas asnjë kontakt me persone që kanë ardhur nga jashtë. Por kjo nuk duhet i lihet vendimarrjes së gjithë secilit. Do duhet të merret një masë parandaluese për të gjithë ata minimalisht që kanë hyrë në Shqipëri, minimalisht që janë nga Italia apo nga vendet e tjera. Bëjnë analiza gjithë. Do duhet minimalisht të bëjmë një kontroll testimi pa diskutimi.